Qasur shikues, jemi me lajmet e mëngjesit në RTK. Në këto zgjedhje, do të garoj edhe një parti politike, e cila plan program ka mbrojtjen e interesave dhe të drejtave të fëmijëve. Kjo parti ka premtuar se do të bëjë mësimin gjithë ditor, me shujtat cilësore, dhe do t'i rregullojë shkollat sipas standardave perëndimore. E kur jemi të mësimi, ky proces në shumicën e shkollave të Kosovës do të vazhdojë të mbahet në shkolla sipas skenarit të parë, kështu njofton Ministria e Arsimit, dhe këshillon të mbahen maska dhe distanca sociale. Mëtej ju uroj sukses gjithë fëmijëve dhe një vit të mbar. Natyrisht, urimi më bëtë edhe mua, sepse janë nxënës e klasës së 6 në Prishtinë, në shkollën Ismail Qemali. Të dashur shikues, një lajm që lidhet përsëri me mbajtjen e maskave flet për ndotjen e ajrit. Sot, qyteti ynë ishte i ndotur, edhe ajo pajisja që e bën matrin e cilësisë së ajrit, apo ajo sinja në shesh, si i thon asaj... Si do qoftë, ajo me fytyrë të kuqe të tregon që ajri është shumë i ndotur, andaj këshillohet që të keni kujdes dhe gjithsesi t'i mbani maskat, për të mbrojtur shëndetin tuaj. Në kryeqytet, hapet ekspozit e artisteve të rinj të shkollës Ismail Qemali, me punimet më të mira të kësaj shkolle. Po ashtu, do të kesh faqe teatrale dhe pika muzikore, klasike, nga grupet artistike të kësaj shkolle. Fton të gjithë prindrit mos ta humbasin shansin për të ndjekur këtë program. Programi mbahet në ambient të shkollës. Dhe një lajm shumë i gëzuar, të dashur fëmijë. Qeni i cili kishte humbur para disa ditësh, u gjen sot në sheshin Skënderbeu, në Prishtinë. I falenderojmë të gjithë ata që janë munduar dhe i kanë kërkuar leun ton. Pra, Leo është qeni i lagjes dhe është qeni më i mirë në botë. Ndërsa tani, të kthehemi në studio të Kanisa, e cila për emisionin e sotëm, aventura tona e ka ftuar një mysafire shumë të veçantë. Ju përshëndes dhe tëmë tëmë ka unë Elia Sozanteli. Duart e nënës, më mbajtë në fillet e jetës, për gdhelit e ëmbla mi falen, kur rëshqitat atë pjetës, bështetjen kur s'mandalen. Duart e artat e nënës, pare eshtu më përkundën, sa herë më dhuruan për qafime, dashurisht sa herë më shkundën. Ngrocin time në to e gjej, or e qast duart e saj, me knacira i arëmbej, kur qesh me zemër e kur qaj. Të dashur shikues, pra sot vërtet kam një musafire të veçantë, e cila e ka shkruajtur një libër me poezi dhe titullot Malli fshihet nën qepall. Të faleminderit Elea për lajmet e mëngjesit që na dhe dhe që ma prezantove musafirin e veçantë. Jonida, faleminderit shumë që je pjesë e aventurave tona. Përshëndetje Anisa, ju faleminderit për ftesën, si dhe njerëz që lexuat poezinë time Duart e nënës. Tek po ju dëgjoja me vëmendje, më ëmbëlsuat vërtet me zërin duaj mjalt. A dini pse u ëmbëlsove? Sepse unë kisha çka të lexoj. Do të thonë, kur kam çka të lexoj, atëherë sigurisht që edhe leximi del i bukur. Përveç që jeni 16 vjeçare, ke librin tënd të parë, thujem pse ky titull? Po, ja kam lanë qëllimisht këtë titull, për arsye se edhe pse jam e vogël e di që nuk më takon të flas shumë për librin tim dhe poezitë e mia, por këtu gjendëm poezitë duke filluar prej vatrës së lashtë, që është vendlindja e babait. Oborri i fëmirisë sime, rrugicë e vjetër, duart e nënës, shtektime mbamendje fëmirore, babait mërgimtar ose në gurbet, pastaj ca të dashurve që kanë jetuar po që nuk jetojnë më në mesin tonë. Dhe kështu me radhe, kështu ka marrë deri tek përfundimi se ky titull është adekuat për të emërtuar ky libër. Është vërtet që ky titull, nëse dikush nuk din kush je, mendon që je një çik ose një grua 30 vjeçare, po ti je shumë e rinë mosh. Po, sa është i çollur në aspektin figurativ, poetik, domethënë sa është i goditur artistikisht, mund ta thonë vetë lexuesit edhe kritikët letrar. Tash po ta bëj një pyetje që është zakonisht ju bëhet shkrimtarëve kur të shkruajnë. Ku frymëzohesh ti ose kush është frymëzim për ty? Po frymëzimi është moment çasti zakonisht, edhe unë frymëzohem
Nga një herë vjen edhe pa pyetur ashtu frymëzimi dhe trohet muza poetike para zemrës, unë gjithmonë ja hapi portën, derën. Edhe për të shprehur ose shkruar krejt atë çfarë unë ndiej brenda këtij shpirti. Frymëzohem zakonisht më shumë ti në natyrë, kur bie borë, në rrigat e shiut, në degën e një lisi, hijen e një peme. Me ndjenjat më të thella frymëzuese i shuaj edhe babait tim largësi. Këtë dash ta marr, domthon babi ti jeton jashtë? Po, babi jashtë. Edhe ai të frymëzon domthon për ti me vazhdim të shkruaj. Po, ai është frymëzuesi kryesor që unë frymëzon të vazhdoj të krijoj tutje. Sigurisht nuk mungon as përkraja e ti. Jo, asnjëherë, asnjëherë. Të lexojmë diçka prej librit tënd, lutem? Po. Vatra e lashtë, rrëz një mali të rallë me lisa shekullor, se që mbushem me mall në trualin atëror. Pran një gjelbrimi në një kodrin, një stërgjyshi imi e kishte shtëpin. Kjo vatër e lashtë, dimër, ndezur për herë, slinte njeri jashtë, dimër azver. Shumë e bukur. Tash kur për ndëgjoj këtë poezin tonë, të përmëj të aman me u lidh me titullin pse mali fshihet në çepall. Do të thonë, ti këta ja ke kushtu një fshat, ti ja ke kushtu gjyshit tënd, kur si vajzë e vogël ke shku atje, apo? Po, kur si vajzë e vogël shkoja në Hërtica, është vendi ku është lindur dhe rritur gjyshi im, tash me ndjer. Edhe si e vogël kur shkoja atje, lëndinat, fushat me lule, pemët, gjithçka që sot ndoshta shkoj shumë rrallë, por gjithmonë kanë mbet në kujtesën time si të pashlyeshme. E prandaj shumë të këndshme. Prandaj është e bukur kjo që kur të ki diçka në mendje ti dush me shkruaj, dush me qitë në letra, po. Po, patjetër, sidomos edhe për vendlindjen e babit duhet të thosh gjaku që gjithmonë më ngrej. Sidomos kur i shkruajmë fshatit është bukur. Po. Fshati është gjithmonë është i bukur. Sigurisht se po. Unë për vete di pak me shkruajt, ndoshta jo shumë di pak. Por sa herë kam qof një gëzim, qof një mlef, qof një dashni me tregu, kur e qesën letër, duke që kështu më hiqet si me dorë, pe thonë tash si me fjallin në populore. Pra ndaj është e rëndësishme që kur ki diçka në kokë, të shkruash, apo? Po, edhe është e rëndësishme që aty për aty, se pas ta jo ikën, duhet gjithmonë, unë zakonisht me vete e mbaj një timik dhe afër një ditarin tim, ku sa po diçka brenda zemrës të vlanë, ose thra diçka buqet, unë gjithmonë e shkruaj. Shikus ndëruar, nuk e dija, pe ndëgjone dhe Jonidën me qëfar fjallë të bukra poetike. Mu po më duket që kur po të ndëgjoj ty, jem të lexu një libër. Edhe po më vjen mirë që je kaq i rinë moshë dhe kaq shumë pse që edhe lexon, për të sa i merr krejt këto frymëzime tjera. Po, leximi duhet gjithsesi, se na mundson edhe për të shprehur pastaj edhe më mjeshtrisht dhe bukur artistikisht. Po. Tash kthehemi pak edhe te libri yt. Domthon këtë libër duhet të pyes ku e ke botu, te kush e ke botu, kush ka qenë recenzenti yti, por edhe çka po bën ajo, por dua të citoj. Pra, ka ardhur bujshëm në fushën e krimtarisë si zë bilbili. Kështu thot për ty recenzenti zoti Islam Gegaj. Shumë e bukur, shumë thënie e bukur. Po, recensent i libri tim ka qenë profesori Islam Gegaj, profesori gjuhës dhe letërsis Shqipe, një njohës tejet i mirë i fjallës e bukur artistike, që ka vlerësue atë shmirë librin tim me fjallët më të mirë atë mundshme, si dhe ka analizuar detajisht, ku dhe njëherë të shfrytëzoj rastin që këtu nga studio të përshëndes dhe të falenderoj, se më kam bështetur jo vetëm për shkrimin, po më ka mbështetur edhe që nga fillimi, që në hapat e partë krimtarisime, ka qenë kritiku i denjë, që më ka mbështet gjithmonë me fjalët më të mira. Po. Kjo? Piktur? Pikturën? A jeti? Jo. Jo, aty unë nuk jam, unë jam mbrapa. Mbrapa këtu, po, pra. Pikturën e ka ba Balinën, piktori Remzi Hasani. Edhe ata shfrytëzoi rastin ta përshëndes edhe ta falenderoj. Paske pas bashkëpunëtor të shumtë në këtë libër, po sigurisht pa i pas bashkëpunëtor nuk mundet me dalë libri në sipërfaqe që ta kemi ne në duart tona. Po, kam pas
bashkëpunëtor të shumtë, është edhe redaktori poeti Xhiladin Qitaku. Edhe atë përshëndes. E tash kështu, nëse dikush don me ble librin ton, apo më tregon ku mundet me gjetë? Këta e ke sillën edhe në Bibliotekën Kombëtare në Prishtinë? Po, kjo është Bibliotekën Kombëtare në Prishtinë. Librin lezuesit mund ta gjejnë nga unë, domethënë mund të më shkruajnë. A mund të shkruajnë në Facebook? Në Facebook, qoftë edhe numrin personal. Që kam, mund të më telefonojnë edhe në çdo kohë gjej mundësinë, kohën dhe ja adhuroj me gjithë përzemërsi. E, këtë ishte më artë kjo, domethënë, këtu në fund të shikues të ndruar zakonisht shkruhet çmimi i librit, atë sa kushton, por këtu nuk ka çmim. Pse Jonida? Po, me librin e parë kam vendosë që të shkoj kështu, të adhuroj me gjive nga zemra. Ndërsa, librat e tjerë, ndoshta edhe do vendosë që t'i shes. Po, sigurisht. Po. Ja, këto, kur jemi takuar disa ditë më herët, kjo është dhe me një shkrim shumë të bukur, unë e mora këtë dhurat, këtë libër. Faleminderit Jonit shumë. Librin e parë kujt ja ke dhuru? Mos të harim të bëj këtë pyetje. Librin e parë ja kam dhuru e babit. Po. ka... Babin e ke pas këtu kur e ke bo librin. Librin e ke butu në vitin 2020, apo? Po, një ditë para natës së vitit të ri, kam butu librin. Edhe babi më ka ardhë si befasi, dhe thosha edhe ma kanë shumë se libri që e mora vetë duart e mija. Prisja me padurim që dhe të vinë të ajë dhe kur unë të abotoj librin, ta kisha prezent, ta kisha afer. Dhe të them drejtën së munguan as përgzimet, uratat, përqafimet nga anë ati. Duratat, ndoshta duratat për Gjermanisë. Duratat, gjithësësi. E të regoma, se pe përmend tash vitin 2020 që ka qenë një vit shumë i fshirë për krejt njerëzit, për krejt krijuesit. Por te ke përmbyllë bukur me një libër. Si ka qenë kjo koha e pandemisë? A ke shkruajt? Po. Besoj se po se kemi qenë krejt nëpër shtëpi edhe përveç që kemi pastru, kemi lexu, kemi gatuar shumë, kemi kthyer filma, seriale, besoj që ke shkruajt edhe diçka. Kishte kohë mjaftueshëm për të kryer gjitha aktivitetet ditore dhe për të gjetur një pjesë edhe shkrimit, leximit. Unë kam shkruar disa poezi për pandeminë. Apo? Po, ashtu si që frimzosha duke pas gjendjen e kryume. Një prej poezive që kam të botume edhe këtu në liber është Ti një fund duhet ta kesh. A mund të shme lexu? Po, pa tjetër. Po shpresojmë që ky fund pandemisë do t'i vije në vitin 2021. Pak jemi lodhë prej këtyre maskave, prej këtyre masave që du të mi marë, që në përgudzojmë edhe shumë me dalë jashtë, por është diçka globale, nuk është vetëm e jona, e neve shqiptarëve ndoshta. Po, jemi lodhë, po, besojnë se do i vi fundi shpejt, ashtu si që dhe po shpresojmë se i ka ardhë. Ti një fund duhet ta kesh. Rrugëve të panjohura ti nxisht jetën e vretë, buzëqeshjen e tretë errësirës së frikshme. Lubi e pavrejtur që njerëzimin godet, duke i dhënë botës tiparet lemerishme. Grimc e pa formë që shpirtrat i shuan, tek sa pritën u zë gjdo vend pabezisht. Nën kurorën tënde njerëzimi povuan, në qetësi pa buj ti sakaton barbarisht. Kohën e ngrys ditve u dhuron zymëci, veç rrezës së diellit i fshihesh me drojë. Se të përcelon pa mëshirë e të bën hi, ty virus i pështirë që ka fshon pagoj. Një gjë që se di ti duhet ta mësosh, bashk me atë që nga mendja të krijoj, se nuk do t'ja dalësh jetën ta rrezosh, se edhe pandemi tira njerëzimi në poshtin e përko. Unë po shoh pak ma shumë mlef për dallim për këtyre disa poezive tua që unë veç arita me i lexua, po? Po. Që me plot të drejt besoj. Po. Sigurisht, më lefë se dikur edhe u të pru kjo gjendje dhe duke pa që s'largoj asë se shpreja, sa do pak mundohesh ata shpreja atë që ndija në zemër e shpreja shqecimin tim mes ca reshtave. Në përmes reshtave tua e ndjeva edhe në pandemin, dhe mënë qatë më lefin, qatë mërzin, qatë inatin, qatë qajtën që kena bo, sigurisht, hirë pasere, e gjitha në ato reshta, kështë që du të thëmë, faleminderit për këto rreshta të bukur, pak sa të vrazh, por janë të bukur për situatën që ka qenë në vitin 2020. Faleminderit për vlerësimin Anisa. Kështu. Folëm pak për pandeminë, folëm për botimin e librit. Tregom në cilën shkollë je? Unë mësoj në gjimnazin Aleksandër Gjuvanin, po du je, po.
mësimet, shkollën fillore e kam krye në shkollën Shaban Shala, ratën Podujev. Mësimet edhe shtytjen për të krijuar vazhdimisht e kam arsysh prej bankave si një vajzë e vogël, prej bankave shkollore, prej mësuesës, pastaj arsimtarët dhe edhe në tash në gjimnaz, nga profesorët. Në vitin e dytë në gjimnaz, apo? Po, në vitin e dytë. Po. Dhe sigurisht të ardhmen, me ndonë me ardhë në Prishtinë me studiu diçka? Po, në të ardhmen me ardhë. Ardhë në shumë afërt. Po, një ardhë jo e lartë, shumë po. Afërt. Çka mendoj me studiu? Po në tarmën synoj dhe kam dëshirë ta studioj Fakultetin e Gjuhës dhe Letërsisë Shqipe, edhe sa të frymoj gjithmonë të merrem me shkrimin. Me shkrimin. Bukur shumë. Tregom tash sikur krejt neve që na pëlqen muzika, çfarë muzike ti të pëlqen? Mendoj që besoj që ndëgjon muzikë kështu çdo ditë. Po patjetër, muzikë dëgjoj dhe muzika luan rol shumë në frymëzimin tim. Zakonisht më shumë dëgjoj muzikë shqipe rallë herë të huaj. Prej muzikës shqipe dalloj këngëtarin Sabri Fejzullahu. Vërtet? A gjë Sabri e pas keni adhuruse nga Podujeva, e cila duke të ndëgju ty edhe arrin me shkrujt. Ta ha zemrën, që është A gjë Sabri për krejt neve. Unë mendova që përdo me thonë Gjiko, Mike, MC Kresh, unë i dëgjoj këtë këngë dhe disa kom fillu dhe me imë supermensh. Po ti më befasove kur dhe për Sabri Fejzullahu. Gjëse si një ikonë e muzikës tonë. Po, Cila këngë të pëlqenë mas shumë ti? Më pëlqenë dy këngë të ti mas shumë ti. Me që thatë janë gjithat mira, po i veqoj dy. Është Pranverë në Prishtinë dhe atje është Kosova, ku e përmendë edhe presidentin Ibrahim Rugova. Mendoj që himni i Prishtinës, unë mendoj që i takon Agjë Sabri me këtë këngën kur shiu bje në Prishtinë. Po, është fantastike. Po, vazhdojnë me ledzu pra një poezi të ndën, dërsa ti Nëse ke frymëzimin tash, e kërkojmë nga regjia të na lëshojë një pikë muzikore, një muzikë të lehtë diçka, edhe ti ndoshta të na shkruash këtu në studio, nuk i dia të frymëzova unë për më shkruaj diçka ajo. Po, patjetër, Anisa. Pranverën e jetës aromën shijoj, tek hedh hapa frymëzimin në poezi. Petalet e luleve me shikim ledhatoj dhe bredh në freskin e stinës rini. Me këngët e shpirtit për gëdhelem, që muzat me bujari dhurojnë, Nga zëra bilbila shmahnitur ngelem, ku në cicërima ma i blirit ja thonë. Për shpërimat e shpirtit dëgjohen, në parkun me lule plot ngjyra, edhe telat e zemrës drithrohen, si hëna lozonjare më shndrit fytyra. Shumë e bukur. Dhe vëdhëm po pret me harë pranvera, edhe pësë unë po kom qef me ra dhe pak borë. Po, është në pak në stine e dimri dhe risa. E ka një bukurin vetëm. Po, e ka jeshin edhe. Po. Pra, kur të pyta ma herë që do të studiosh gjuhën dhe letërsin, a ke menduan që të ardhmen përveç poezive, ndoshta ta shkruash edhe një roman, edhe pse ajo llogaritë që është një gjeni mjaft e vështirë, por ndoshta kur të studion, ta kesh ma lehtë? Po, sigurisht në të ardhmen, kur studioj Fakultetin e Gjuhës dhe Letërsisë Shqipe, atë që edhe kam synim, besoj se do mund ta shkruaj edhe një roman, edhe pse është një gjeni pak ma vështirë letërare që donë me u thellu edhe ma tepër, edhe, por me duke vazhdu kështu të zgjeroj rezonin e dijes, ta gdhend penën, një shtrim, pësoj se do asel publikut edhe një roman. Një roman të armën. Jonida, falim dirit shumë që ishe pjesë e aventurave tona, për mu ka qenë shumë knaci edhe me të pakështu, edhe me ndëgju, edhe me të falendur për librin që ma ke dhuru. Anisa, knacia ishte edhe imja, kam derin dhe privilegjin Atë jenë pjesë e emisionit tuaj. Ju uroj gjithë të mirat, juve dhe gjithë stafit tuaj punuës. Shëndet e mbarësi. Faleminderit shumë. Pra, të dashur shikues, të vazhdojmë të lexojmë nga pak libra, të marrim edhe librin e poezive dhe shihemi në aventurat e radhës. Mirupafshim.